Aqui minha atuar como parbo de fial por alfa tra nishonga custeter per vesnoizet reperinga shqipëria ka elektrizuar të pranishmi që ishi në numër. Koncert të mbajt në stadiumin Air Albania, ku me qërast interpretuan edhe kolegët e artistit nga Durrësi që erdhën për t'i dhënë mbështetje ati. Kjo mbrëmje nisi me Tajnën, që këndoi jo vetëm si ai, por edhe projektet që lirisht mund të themi që i po ati hite. Pësua nga Elgi Dota. Të radhës ishen Ylli dhe Dafina Zeqiri, ku publiku i mirë priti. Trokiti u njoftua dhe pjesëmarrja e artistës në famë botërore, Steph London. Eloaj, një artist tjetëri, Olti Arungjit dhe këndoj këngët që publiku nuk u lodh duke prohoritur me të. Ora shënoj pak më shumë se 23-30 minuta në skenun gjet Niko Qiri kësaj mbrëmje nojse. A je nisi me një mix këngësh që arriti të ngrit adrenalinën e mirave të rinjë që kishim paguar bilet vetëm e vetëm për të gjenë në këtë koncert, ku njëjtë vazhdoj me duetë që a i pati me Qiljetën, Rozana Rade e Eni Koqe. Por e raj strefe stresi MC Kresha, Yll Limani dhe Duda ishin ata që iftoj në sken për të bashkuar forcat për një mbrëmje magjike që do të mbetë gjatë në kujtesën e gjithë adhuruesve të nojset. Vlen të përmendet që pjesë e koncertit ishin edhe disa personazhe publike. Për ndryshe, ky koncert vazhdoi deri pas mesnatë, ku për fund si qershi ambientor, fajtori kryesor që e kalli stadiumin ftoi të gjithë labelin e tij OTR në skenë dhe kënduan këngët e fundit dhe atë moment e shoqëroi me falënderime për të gjithë ata që zbukuruan këtë event. Dhe sigurisht premtoj se Alfa Show 4 po vjen, normalisht në 2025. Pa fjallë, sa vendon shumë gjonë me thonë, kër isha këmë brapa. Nëse qeshë, kër jam të përmëndur, dhe ndjerë e gjithë, kër ju pa fjallë, ju fa ndjerë e gjithë, dhe një gënë herë, ju fa ndjerë.